Përshëndetje, emri im është Pavlin, jemi në Çeraga, jam nga Albania, Shqipëria, si që thëpëmi ne shqiptar, jam 27 vjeç, banoj dhe në Greqi dhe në Shqipëri, por vitet e fundit më shumë po jetoj në Greqi. Kam përjardhur një familje të madhe, përbëmi nga 7 prestar, 5 fëmijë dhe 2 prindër, mama dhe baba. Kam 3 brother dhe 3 vlezër tje dhe një motër. Për momentin jetojmë unë me një vlla tjetër vetëm në Greqi, bashkë me motrën. Nuk di çfarë tjetër të them. Më pëlqen të jetoj edhe në Shqipëri edhe në Greqi. Sidomos në Greqi ku është dhe patrida, që si thomi neve. Çik vështirë gjëra në Greqi, edhe në Shqipëri po gjithashtu. Si që shikoni vetë. Më pëlqen gjuha dhe tradita ime shqiptare. Si që thomi, jam krenar se jam shqiptar.